Përshëndetje të nderuar teleshikues, ju ftojmë të ndiqni një përmbledhje të lajmeve kryesore të javës që shkoi. 8 marsi, festa ndërkombëtare e gruas, festohet edhe në Sarand ndërmjet aktiviteteve të ndryshme. Sot është 8 marsi, dita ndërkombëtare e gruas, e cila festohet nëpërmjet aktiviteteve të shumta. Në Shqipëri kjo festë është kthyer në një simbol të veçantë për nëna dhe vajzat, të cilat në këto ditë ndihen të privilegjuara. Ato marrin dhurata nga fëmijët apo bashortët në shenjë minjorie dhe respekti. Edhe në qytetin e Sarandës, kjo ditë është festuar në lokalet e qytetit dhe me disa aktivitete ndryshme. Kjo ditë shërben jo vetëm për bashkimin e grave pa dallim feje, race, kulture, gjuhe dhe preardhje, por edhe për të krijuar përpjekje për barazi, paqe, drejtësi dhe ndërtim në gati 9 dekada. Dita e gruas u vendos fillimisht në përkujtim të demonstratës së gruas punëtore në New York, por përfundimisht 8 marsi u vendos dita ndërkombëtare e gruas pas tragjedisë së 25 marsit 1911 në një fabrikë po në New York, ku zjarri i rënë në një fabrikë ku punonin vetëm gra, shkaktoi 146 viktima, shumica e tyre emigrantë. Tragedia shënoi ditën në të cilën gratë përveç se festojnë edhe protestojnë për të kërkuar më shumë të drejta dhe barazi gjinore në të gjithë botën. Në këtë rast, stafi Saranda Televizion ju uron të gjitha nënave kudo që ndodhen gëzuar 8 marsin. Banorët e Xharës, në lidhje me pretendimin e tyre për administrimin e tokave të Bufit, pas protestave të herpashershme nga ana e tyre, mendojnë se mjeti vetëm për të arritur qëllimin e tyre është greva e uris. Nuk kanë të ndaluar protestat e banorëve të Xharës, të zhgënjur nga pritje gjatë e premtimeve se zgjidhja për tokat e Bufit do të ishte në interes të gjithë banorëve të fshatit, megjithse kanë bërë me 10 protesta, banorët e Xharës shikojnë si rrugë të fundit dhe të vetme protestën e tyre dhe grevën e uris. Do të hyjmë në grevë urie dhe asnjëri nga ne nuk do të dalë gjallë, shprehet një banor i Xharës. Kemi me 10 hektar tokë të përmbytura, kemi fëmijët emigrantë që duan të vinë të investojnë në bujqësi. Ne nuk mund të shikojmë se si tokat tona shfrytëzohen nga jo xharjot dhe fëmijët tanë lërë e rritur në këtë tokë të bëhen hyzmeqar të agallarëve të ri, shprehet një banor tjetër. Dhjetë familje në lagjën numur 2 të qytetit të Sarandës ka denoncuar përmbarimin i cili nuk ka vepruar si pas regulave,
për një banes në këtë qytet. Një grup banorësh të radjes numër 2 të qytetit të Sarandës bëjnë publik shqetësimin e tyre lidhur me pronësinë e një godine trekaçe. Në këto objekte tonë dhe janë pronar 11 familje e këtyre banorëve. Banorët kërkojnë që kjo situatë problematike dhe shqetësuese të zgjidhet, pasi sipas tyre pala e cila pretendon pronësinë e objektit disponon dokumentacion të falsifikuar. Megjithëse seanca gjyqësore të bëra në fshehtësi nga pala pretenduese, pronarët ngulin këmbë se do të përballen me persona në fjalë, të cilët deri më tani janë të panjohur, si edhe me ligjin, derisa kjo çështje të zgjidhet me drejtësi. Në mbledhjen e radhës që është zhvilluar ditën e mërkurë të Këshillit Bashkiak, është zhvilluar analiza financiare e veprimtarisë së klubit të futbollit Butrinti SHA. Mbledhja e sotme e Këshillit Bashkiak të Sarandës e mbajtur në hollin e teatrit ka patur si rend dite. Analizën financiare mbi veprimtarinë e klubit futbollit Butrinti SHA për kampionatin e vitit futbollistik 2014-2015, projekte dhe vendime të ndryshme. Fillimisht anëtarët e Këshillit Bashkiak kanë diskutuar në lidhje me mundësitë e bashkisë për trajtimin financiar nga të ardhurat e saj për personat dhe familjet në nevojë. Duke qenë se ata kryesisht janë të ardhur dhe kanë pasur të vështirë që të marrin këto dokumente që s'kan tokë, dhe ne nuk e kemi kërkuar, kemi toleruar. Në rast se do të vendosim që ta kërkojmë këtë dokumentin e tokës, ky flux do të vjerë sigurisht. Bugjeti i shtetit janë shumat 2 mujore, mendojmë se do arrijë deri në 7 milion. Gjithse janë thënë 1 milion lekë. Sa është numri i kërkesave të bashkisë sa lidhje me të shtres? 400. 400. Tani kemi nga buxheti kemi 134 familje, 140 mund të arrijmë. Tani kurse nga të ardhurat arrijmë në 180, 190 mund të arrijmë në mars. Sa trajtoni ju? 160 janë përshkutin. Teuta Stroka, përgjegjëse financës, ka sqaruar këshilltarët duke ju përgjigjur pyetjeve të tyre në lidhje me trajtimin e ndihmës ekonomike. Duhet të jamë diçka, sepse tani zoti Zara vetë alidet ka di gjyra pila. Nuk ka as ali as ka di. Ka ca kritere që janë miratuar në këshillin bashkiak. Dhe këto kritere zbatojnë në mënyrë rigoroze. Por janë kritere më tolerante nga kriteret që vëzë që t'i shtetit. Por normalisht që janë më tolerante, normalisht janë edhe më... Edhe shumë ashtë që nga gëllimarë. Me kosë më të ullët, sepse është ajo që thani la që nga dhe shtojt numri, fundimi në vënd, si pas një pjesë një shumë të thjeshtë, të paksojt ajo që mërësi i cili. Më pas, diskutimi është përqendruar në veprimtarinë financiare të klubit futbollit Butrinti, SHA, ku kryetari i Këshillit Bashkiak, zoti Krenar Islamaj, ja ka dhënë fjalën këshilltarit të partisë së minoritetit etnik grek për Adeon Mega, specialistit të sportit të zotit Kosta Zaro, i cili drejtoi këto pyetje. Forma e administrimit të SHA-s, duke pas 30 bilanc negativ të vëzhgoj, janë respektuar urdhat udhëzimit në përdorimin e vlerave monetare. Jesa ligjore për përdorimin e vlerave monetare. Në të ka prokurime, ka kërkesë. Bazë ligjore në ndërtimin e strukturës së SHA-s, dhe kriteret janë zbatuar për akordimin e pagave të gjithë punojse në SHA. Gëzim Memushi, përgjegjësi i Klub Sport Butrinit SHA, i është përgjigjur pyetjeve. Kemi administrator, që është shkalla me poshtë me administrimit, kemi këshillin kryes dhe kemi president. Kemi specialist për sajtë. Për futbolin kemi financierë dhe kemi një pastorse. Kjo është struktura që ekziston në SHA në Sarandës. Përsa i përket zbatimit urdhave dhe gëzime që nga vitit 2014, e në vazhdim të më gjithë mund në SHA ka vepruar si pas uzime dhe vendime e ligjeve të shtetit, duke patur parasysh që marrin pjesë edhe në tenderimin elektronik dhe të gjitha ato detyrimet që kemi ne me të tretën që kemi bërë në këtë formë. A ka mbështetje për strukturat e përgjithshme të kësaj? Mendoj se në fakt me vepruar dhe ka mbështetje. Për ato që kemi programuar, jemi në realizim të gjithë objektivat që kemi janë përsaktuar. Përsa e përket pagave, si vendosen, si. Në fakt, tregu i futbolit është që gjithë tregjet e tjera, është me kërkesa dhe ofertë. Ne, në fillim të kampionatit, jemi detyruar të lidhim kontrata shërbimi me futbolist. Kuptohet në funksion dhe të objektivave, atëherë të bëndë dhe vlerësimin e lojtarëve. Në tregu shqiptar që akojnë një numër i kufizuar lojtarësh, të cilët janë dendin ku cilësor, së domos për të rëvejnë e parë. Dhe në kuadrin e asaj që ne kemi objektiv që për këtë vit
jemi në sferat më të larta të klasifikimit dhe për më të tepër dëshirojmë dhe përgjithsojmë që të arrijmë të kalojmë edhe në superiore ekipin e Butrinit. Parat janë vendosur mbi bazën e debateve që bëjmë me ata lojtarë dhe domethënë mundësive që kemi ne. Ja rivendosur gërmat e dëmtuara në fasadën e kompleksit të notit e Sat Mamaca këtu në Sarand. Gjatë rivendosjes së gërmave, ka marrë pjesë edhe kryetari bashkisë, zoti Stefan Çipa. Mbas dëmtimit të gërmave të emrit në fasadën e kompleksit të notit e Sat Mamaca në Sarand nga personat të papërgjeshëm dhe të pa identifikuar kohë më parë, bashkia e Sarandës vendosi restaurimin e tyre me gërmat e nxjerra nga fundi detit dhe gërma të reja. Punëtorët e shërbimeve pranë bashkisë në drejtimin e skulptorit të njohur Odise Papa dhe piktorit Lefter Çeko kanë punuar sot në këtë ditë të bukur marsi për rivendosjen e tyre në fasadën e kompleksit. Në këto punime merrte pjesë dhe kryetari i bashkisë zoti Çipa me stafin e tij, i cili është shprehur. Atëherë, siç e shikoni, jemi përsëri sot këtu te kompleksi i notit e Sat Mamaca për të rikthyer në vend shkatrimin e emrit të disa keqdashës i bën jo vetëm pishinës e notit, por në përgjithësi qytetit Sarandës. Ne jemi këtu si bashki që me lekët e taksa paguese e shqiptar të kthejmë qytetin në lerat më të mira, në parametrat bashkohor për sezonin e ri turistik që përfilon. Sot kemi filluar nga pishina e notit, nga pishina natyrale e notit, kompleksit sportiv Sat Mamaca, që shpejt do rivendosim koshat e mbetjeve urbane që janë hedhur, janë shkulluria hedhur në det, të vazhdojmë të mbjellim pemët e tyra dhe shtyllat e shkullura dhe të bëjmë qytetin komplet, pra me gjitha parametrat për pritjen e sezonit turistik. Si shikoni, jam me pronësit e bashkisë, po jam këtu me të dy trajnerat e futbollit të ekipit të Butrinit. Kemi një ekip ambicios, pra me zotin Fysi dhe me zotin Ciko, për të thënë që Saranda do mbështesi fuqimisht sportin në këtu në Sarandës. Pas të kompleksi, ne të vazhdojmë me investimet edhe stadionin e futbollit, edhe tek e pat palestrën e shkollës së mesme Antoni Athanas, që përbuan pas para disa vitesh, por edhe stadiumi i Lëndave me dorë Ale Kopaj. Ne shumë shpejt do bëjmë një takim me klubin e sportit, shumë sportet e Butrinit, për ta kthyer realisht Butrinin ku e duam ne të gjithë. Pra, përveç rivendosjes së gërmave, ashtu siç u shpreh edhe kryetari Çipa, bashkia do të punojë gjatë kësaj periudhe për rivendosjen edhe të koshave të dëmtuara gjatë bulevardit, mbushjen e gropave në rrugët e qytetit dhe rimbjelljen e pemëve të dëmtuara gjatë trotuareve dhe eliminimin e të gjitha problemeve që shqetësojnë komunitetin në mënyrë që sezoni turistik të gjejë qytetin bregdetar të përgatitur. Në këtë prononcim për median, kryetari Çipa shoqëroi edhe nga dy trajnerët e ekipit futbollit Butrindi, i cili luan sot në fushën e vet me ekipin e Dinamos. Ata përfituan nga rasti për t'i bërë thirrje gjithë tifozëve të ekipit të mbështesin Butrindin sot me pjesëmarrjen e tyre në stadiumin e qytetit, i cili ka hapur dyert sot falas për të gjithë me pretendimin e harritjes së objektivit për Superligë. Nëse nuk do të harrien objektivat në sektorin e energjisë, qeveria i zhotuar FMN-s që do të rrisë sërish taksat. Qeveria është zotuar para FMN-s se do të rrisë sërish taksën nëse nuk do të arrijë tregusit e përcaktuar në sektorin e energjisë. Reforma që qeveria ka ndërmarrë në energjetik parashikon që sektori të dalë nga kriza dhe të financojë veten në vitin 2019. Deri atëherë do të financohet çdo vit nga buxheti sipas një plani të përcaktuar. Për këtë vit qeveria ka përcaktuar mbi 13 miliard lekë ose 1.2% të prodhimit kombëtar për këtë qëllim. Ndërsa në vitet që vijnë shifra është parashikuar të ulet. Por nëse deficiti financiar i sektorit
do të jetë më e madhe se shifrat e përcaktuara, qeveria do të jetë detyruar të marrë masa shtesë duke rritur taksat ose shkurtuar investimet. Rritja e tarifave të energjisë elektrike në fillim të këtij viti duket se ishte vetëm hapi i parë për barazimin e kostove me çmimet finale që paguajnë konsumatorët. FMN-ja zbulon qeveria do të vazhdojë me rritjen e tarifave edhe gjatë viteve në vijim. Sipas FMN-s, barazimi i menjëhershëm i kostove do të kërkonte rritje të menjëhershme të çmimit, ndaj thotë fondi autoritetet planifikojnë që ta bëjnë këtë me disa hapa. Me rritjen e parë që hyri në fuqi në fillim të janarit 2015, ku çmimi i energjisë për familjarët u njësua me 9.5 lek, ndërsa tarifat e biznesit u rritën nga 10 deri në 39% në varësi të kategorive të tyre. Por me sa duket kjo tendencë do të vazhdojë edhe në vitet në vijim. Sipas FMN-s, rritja e tarifave për tej 2015-s do të shoqërohet me rritjen e transfertave për të mbrojtur familjet e varfra, një skem kjo e cila u përdor edhe këtë vit. Enti regulatori ujit po shqyrton aplikimin e 12 kompanive ujësjellës kanalizime në të gjithë vendin për rritjen e çmimit të ujit. Shoqëria ujësjellës kanalizime në Sarand po aplikon për një rritje prej 15 lek metër kubi. Endi regulatori ujit po shqyrton aplikimit e 12 kompanive të ujësjellës kanalizimeve në të gjithë vendin për rritjet e çmimit të ujit të pishëm. Kështu, shoqëria ujësjellës kanalizimeve FIR ka aplikuar për rritje tarife për klientët familjar me 5 lek metër kubi. Gjirokastra ka aplikuar për rritje të tarifës për familjarët me vlerën 3 lek metër kubi. Lezhë ka kërkuar rritje të konsiderueshme të çmimit të ujit me 9 lek metër kubi, Lushnja me 16 lek metër kubi, ndërsa Saranda ka aplikuar rritje me 15 lek metër kubi dhe kështu me radhë të gjitha rrethet e vendit. Për kompanitë vendimi do të merret brenda datës 30 mars, çka do të thotë se muaji prill do të nisë me tarifa të rritura për këto qytete. Këto nuk janë tarifat përfundimtare, pasi enti është ai që vendos se sa do të rritet çmimi, pasi merr në konsiderat performancën e kompanive, por nisur nga praktika e viteve të tjera, tarifat kanë lëvizur mesatarisht me 34 lek. Pas negociatave të bëra ndërmjet Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, në lidhje me përzgjedhjen e kandidatëve që do të garojnë në zgjedhjet e 21 qershorit, për Sarandën është vendosur që ky kandidat të dalë nga Partia Socialiste. Përzgjedhja kandidatëve në garë për bashkitë e vendit në zgjedhjet lokale të 21 qershorit ka qenë në qendër takimit të kreut të LSI-s Ilir Meta me ministrat dhe deputetët e partisë së tij. Takimi ishte mbajtur në zyrën e Metës dhe mësohet se ka zgjatur rreth 50 minuta. Pas takimit nuk është dhënë ndonjë deklaratë zyrtare rreth saj për të cilën është diskutuar, por bëhet me dije se zgjedhjet vendore kanë qenë kryetema e takimit. Vlen të kujtojmë se gjatë negociatave të deritanishme mes LSI-s dhe Partisë Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim ka marrë 3 bashki të mëdha: Beratin, Lezhën dhe Kuksin, në të cilat do të dalë me kandidatët e saj në garë për zgjedhjet vendore, ndërsa për bashkinë e Sarandës mësohet ta ketë marrë Partia Socialiste. Përmbytjet e ndodhura në jug të vendit kohët e fundit do të ndikojnë edhe në rritjen e çmimeve të produkteve bujqësore, çka do të jap efekt edhe në xhepin e konsumatorit. Përmbytjet e ndodhura në jug të vendit do ndikojnë në rritjen e çmimeve të perimeve të hershme. Dëmet kryesore janë sera dhe kjo do të sjellë një rritje 10-20% duke dhënë efekt direkt në xhepat e qytetarëve. Për sa i përket dëmeve në bujqësi, ato kapin vlerën e 10 milion dollarëve. Ulje e prodhimit vendas do të thotë më shumë import dhe gjithmonë prodhimi që vjen nga importi ka çmime më të larta se sa prodhimi vendas dhe pa diskutim që do të ketë ndikim. Ndërsa për sa i përket drithit, problem mbetet që Serbia importon nga Rusia dhe më pas e riekspordon në Shqipëri. 50% e nevojave plotësohen nga eksporti, rreth 280.000 ton grur dhe miell që importohet çdo vit, 80% e kësaj sasie importohet nga Rusia dhe Ukraina. Problematika më e madhe shfaqet në këto rieksportet. Në fillim të shkurtit, me qindra hektar toku përmbytur në jug, duke i sjell banorve humbje si në bujqësi, ashtu edhe në blegtori. Skema e re e pensioneve filluar në fillim të këtij viti ka dhënë efektet e veta në xhepat e pensionistëve.
Skema e re pensioneve që ka nisur të aplikohet nga 1 janari vitit 2015 ka nisur të jap efektet e veta pozitive në xhepat e pensionistëve. Tashmë fal kësaj skeme është bërë mund heqje tavanit prej 240.000 lekësh duke mundësuar pensione që arrin mbi 300.000 lekë për çdo pensionist të ri. Një nga kategoritë që përfitojnë pensione më të larta se më parë janë dhe minatorët, të cilët sipas skemës së re do të kenë mundësi të marrin pensione tre fish më të larta se sa mund të merrnin sipas skemës së vjetër. Për kryeministrin Edi Rama, ky është një moment i rëndësishëm pasi tregon se reforma u bë realitet. Në një vit e gjysmë të qeverisjes tonë u bë mundur që çdo kush që paguon rregullisht sigurimet shoqërore arrin të marrë pension më të lartë se në skemën e vjetër. Një mësues që prej 35 vjetëve ka paguar sigurimet me formulën e vjetër do të merrte 245.000 lekë pension, ndërsa me formulën e re pensioni shkon në 277.000 lekë. Kto janë fakte që çdo pensionist i vërteton në xhepat e tij, ka thënë kryeministri Edi Rama. Nga anëti ministri Velia i ka vënë duke faktin se ka shkuar në 93.392 numri i personave të shtuar në listën e sigurimeve shoqërore, çka sipas tij tregon se skema e re ka kthyer besimin e qytetarëve te kjo skemë. Ministri Velia i ka theksuar gjithashtu se kjo skema e re bën të mundur që të ketë pensione mbi 300.000 lekë. Ministri Velia dha edhe një lajm tjetër të mirë për gjithë pensionistët, ku deklaroi se brenda 6 muajorit të parë të këtij viti do të ketë një rritje të dytë me 2% për të gjitha pensionet. Në ambientet e galerisë atë Sarand, këtu në qytetin e Sarandës, është zhvilluar këtë javë ekspozita e 40 piktorve, e tituluar Kolonia Artistike Figurative Sarand. 40 piktor nga treva të ndryshme të vendit pas një pune prej 4 ditësh në Sarand dhe rrethinat e saj, me iniciativën e Institutit të Librit dhe Promocionit Shtëpisë Botuese Toena, në bashkëpunim me Bashkinë e Sarandës dhe Galerisë Art Saranda, kanë hapur dienë mbrëmje në ambientet e kësaj galerie ekspozitën me pikturat e piktorëve të ardhur, titulluar Kolonia e Artistëve Figurativ Sarand. Piktorët pjesëmarrës me punët e tyre kanë pasqyruar bukuritë natyrore dhe turistike të Sarandës dhe të zonave përreth. Në qelin e kësaj ekspozite merrin pjesë përveç piktorëve pjesëmarrës ekspozit, shumë dashamirës të pikturës, artistë të qytetit si dhe përfaqësues të bashkisë dhe këshillit bashkiak. Mbas përshëndetjes së pjesëmarrësve nga përgjegjësi i galerisë Zoti Çeko, fjalën e mori deputeti i Partisë Socialiste për qarkun e Vlorës Zoti Fatmir Toçi, i cili tha: "Për të nxitur, për të shtetur artin e pikturës plenerit, edhe për të kthyer të gjithë vendet ku shkohet në aktivitete masive kulturore si kjo sot, por me të gjitha për promovuar Shqipërinë, për promovuar turizmin në përmjet gjuhës si parë, dhe në përmjet gjuhës sa arti, në të emocion të tjepërcimit, me të shqiptarën edhe përmjet në turizmës. Falendoj të gjitha ta që në kam të shetur, dhe garinë e artëve, pushtetin dhe nërë, pasin e Sarandës, dua që në të qanë të dërqoj një kritën dhe pojarin e atet panoramës, në të reklam, dhe si më leo papi, që një falas ka apur piktorës, Në emër të kryetarit të bashkisë së Sarandës, përshëndeti shefja e kabinetit të kësaj bashkie, zonja Nertila. Më pas të pranishmit të ndoqën me shumë interes duke vlerësuar punimet e frymëzuara të piktorëve. Më pas aktiviteti ka vazhduar në ambientet e Hotel Nertilit ku organizatorët shtruan me këtë rast një darkë ku merrte pjesë edhe kryetari i Këshillit Bashkiak Zoti Krenar Islamaj. Grupi polifonik Zëri Bilbilit për të pranishmit dha një koncert të shkurtër artistik me këngë polifonike të zonës. Vëndet e bukura të bregut Sarandës, hapjes e ekspozitës nga autorët tanë të talentuar, të urtë, por me temperament në plenerin e tyre, solën vepra të bukura, që se cila vepër përfaqëson një autor
pra drita e Sarandës, kontrasti, dalga, shtumbin, gjelbërimi, transformimet, vlerat e trashëgimis kulturore, të gjitha ishin frymëzime të kryusit e këti grupi, kësaj kolonie, që nga piktori më i madh i mosh Qamili, të drejtë, dhe tek piktoria më e re, pra të gjithë serioz, me vlera në punë të tyre, në këtë ekspozit, buqet, si ta vëndyshe par e pranverës, një aktivitet me bashkin tonë, me grupin iniciator, me Irenën në krye. Pra, sot kishim një ditë feste, një ditë pranvere, edhe ju uroj gëzuar këtë mbrëmje të bukur, modeste, me plot kulturë në këtë qytet, që kulturën e ka në plan të parë, pra nivelli kulturor i qytetërimi, në shkon për mbar banorëve të Sarandës, të bashkisë së re, që do tjetë me gjërë, me zgjeruar, dhe më pikante për artin dhe kulturën tonë. Edhe njerë gëzuar, mbrëmjen tonë të bukur. Gjatë këti aktiviteti, drejtoreshe e përgjithshme institucionit të librit dhe botimeve, TOENA, zonja Irena Toçi, për piktorët pjesëmarrës përndau certifikata mirënjohje. Si dralita e të gjitha kolonive, unë do të shpërndaj certifikatën tuaj pjesëmarrjes në këtë koloni, si dhe do të shpreh mirënjohjen për disa nga mbështetësitarë kryesorë në realizimin e kësaj kolonie. Filloj me piktorin Azem Kuçana, Tas Konstantini. Duhet të thënë që sa herë shikoj Sarandën në përdajtën dhe... Po ju them sinqerisht, do më thënë është personi parë që më vjen në mend është shoku i një fëmijës, që kam qenë në klasë me Lefterin, që është një djalë i shkëlqyer, që është një piktor i shkëlqyer, edhe që unë kam fatin e madh të ta kem shok përjetësisht. Kështu që Lefterit një kompliment për prezencën e tij këtu dhe për kimin që na dha sot. Ju falenderoj. Rallë parë dojë të falenderoj zonjën Toçi që vazhdo në sërprizojë në organizime perfekte. Shumica në ne kemi qenë shumë në shumë koloni dhe dim shumica të tot organizimi i kolonia është në tepër kur këtë bësh me artist që për i vërtetës ne është për shef bëhem i cikë të përzicu edhe për vetë vetë në njerë jo në për tjerë zë e pak fmi por jemi si qërë që që ju falenderoj shumë në befasoni me organizime dhe duru njërë gjithashtu dhe me personat tjerë shumë të mirë në gjitha vëndë që vende. Falenderimi dyve të rikohet për Lekve që gjithashtu ka ndreguar përpushtim, emocion por se jo edhe një klim jashtëzakonisht të bukur, në ditë kam kaluar mirë, besoj edhe ata të kenë kaluar po gjithashtu mirë. Kështu që ky falënderim edhe drejtues jush dashur kolegë. Në fundim unë vërtet u bëra piktor. Po piktor edhe bëhesh, skulptor li. Xheneta Katullari. Po vjen vetë. Urime për Joakim. Adriana Kuleshi. Voron Kaceli. Ja të thamë shpesh gratë të mire për organizatorët i konfirmojnë gjithë muam një vëgjerime i përgjësojnë për gjithë të akimitet në vjera shumë të mëra edhe për zhvillim në arde shqiptarë me kam bindjen që kjo këtë program në vazhdimi që të kje si shkemi të gjurë nga Irena dhe nga Fatmiri do të kje një shenjë nga historinë në arde shqiptarë. Përshëndetje, falenderoj. Aki Bajrami.
30 km dhe për mojë në prisur. Viktor Beko Salaj. Një vete shumë të emocionuar të këtu për marim e qëtë të bërë të tila. Në një presë me një dhurat me një gjithë shumë për. Gjo Vasili. Gjo Vasili, Gustav Sasi. Gjo Vasili. E gjithë se nuk të që ka qenë pjesë marë me në 100% të kronitarë. Pa e sejnë, jam pjesë marë me në 100% të gjithë kolonia e njënë. Në shira është e pjeshtë, për të mire të ekonomisë, unë të qojtë të pasimë që e sëmërinë, ndoshta më të në shku avatë të vektore, të kondetore të atërëtëri të të vjenë, sepse shu atjetë më mirë, për blokimin e fundit. Viktori Seherin Stafa. E, më gale. Me gjithë se koha nuk nga priti mirë në fillim, por në vërtetë është veprat u bënd mira. Jam me tërmënd me entuziasm për te galerit, kishe një nivel që dhe të gjarë që rrëmë. Përëndet një për. Viktori Lefter Čeko. Viktoria Ricarda Nova. Viktoria Raimonda Mato. Viktori Čamil Prizreni. Në gjithë dhe jam shumë dhe njohë për dërshimin që me bëjmë nga Ana Moraje, sepse këmë dërshim, kërë një nëzitje shpirtërore, një nëzitje artishtike, për probleme që ka arti, pra dhe to që neve hymë në rrugën e tendencave për të gjithë shpreje të reja dhe gjumë të reja në arti. Viktoria Mimosa, Raci. Vrime, mështë qimë. Viktori Jordan Findiku, Findi. Viktori Helidon Hadidze. Leoneta Abdulli. Falendet Shumka. Partilier të gjithë me i përshëndet shumë të dhe në qaldi deputet. Viktoria Fitore Fejzula. Përshëndet të gjithë me, mi falenderoj shumë që isha pjesmase në këtë kolonia përstikën. Dhe që ati përshëndes stafin, organizatorin, së të mështë deputetin dhe zonin Irena dhe gjithë organizatorë tjerë si një vitorje. Dhe të shpesër dhe dhe tjerë këtë knajsin që tjerë eftuar dhe një kërëni tjera dhe të rëmë dhjojmë gjithë në mënë piktura të reja me artistë të dhej dhe një knajsin që isha pjesë masën me gjithë artistë të dhej këtu në Shqipëri dhe gjithë projekt tjera. Parinderi shumë. Gjerë Simoni, Viktori Gjerë Simoni, të dëmarë gjentifikatën e pjesmarjes të tërë dhe mbarvajt tjene sajë. Në ka mund, në ka mund të ndonë dhe në të të dhërë. Në lekë së dhërë. Në të dhërë. Në të dhërë. Unë përkërzoj kolegët që në përrodhën në gjithë ekonomi që vazhdojnë me pasion dhe punojnë. Kuptoj falenderimet për organizatorën për mikris që jam pa dushim dhe jam dojnë. Po veshë anërishë përkërzoj kolegët. Viktori Čaush Vathi. E një shumë në rrimë. Bravo të.
Anita Pervizi. Anita, mirë na erdhe. Viktori Bajram Mato. Certifikat mirënjohje ju dha dhe kryetari i bashkisë Zotit Çipa. Çant i shkon Mosavari, kryetari i bashkisë së qytetit të Sarandës, Zotit Stefan Çipa, për mikpritjen tradicionale, shprehjet më miqësore të bashkëpunimit dhe mbështetje të gjithanshme. Kryetari të Këshillit Bashkiak Zotit Krenar Islamaj, si dhe bizneseve të qytetit që kontribuan në realizimin e kësaj ekspozite. Me rastin e 7 marsit, ditës së mësuesve, Qendra Kulturore e Fëmijëve organizoi një koncert me titull Drita e Diturisë përpara Donashpir. Ndërkohë, edhe shkolla Jo Publike Dea organizoi një aktivitet në ambientet e Hotel Butrintit. Ditën e djeshme në sallën e teatrit Qendra Kulturore e Fëmijëve Sarand me mbështetjen e zyrës arsimore dhe Bashkisë Sarand ka organizuar me rastin e 7 marsit ditës së mësuesit aktivitetin Dritë e Diturisë përpara Donashpir. Në këtë aktivitet krahas nxënësve të shkollave të qytetit, prindërve të tyre dhe mësuesve merrin pjesë dhe kryetari i bashkisë Zoti Stefan Çipa, nënprefekti i Sarandës Zoti Ilir Hysi, kryetari i Këshillit Bashkiak Zoti Krenar Islamaj, si dhe përfaqësuesi i zyrës arsimore të Sarandës Zoti Astrit Llanaj. Fillimisht fjalën e rastit e mbajti përfaqësuesi i zyrës arsimore, Zoti Astrit Llanaj, i cili tha: Sot jemi mbledhur për festuar së bashku ditën e mësuesit. 7 marsi është një ditë e veçantë vetëm për mësuesit, edhe për të gjithë shoqërinë, sepse është festë e dijes së diturisë. Sot 128 vjet më parë, në 7 mars të vitit 1887, në qenë në Korçë, në Zojtorja, Partare, Parë Shqipe, në drejtimin e Panelisë Optimi. Ajo ishte shkollë kombëtare me karakter laik, ku të gjitha mësimet i jepeshin në shqip. Rruga e diturisë, ku atë me perë për shpatë, për të dhënë jetën Petronin Morasi, Papa Kristof Jovani dhe Porta Qitjazi e tjerë, ty të emancipoi dhe të transformoi shoqërinë. Në arsimin parashkollor më mendja do përqendrohet dhe po këmbullet në përgatitjen e fëmijëve për veçantë. Në arsimin pas të vit po rrotullohet duke siguruar një mësim në arsimin e pasë, në arsimin e mesit të lartë, duke ruajtur të gjithë gjithmonë në aporte. Si vjen në provimet e lirimit, do të zërvën dhe gjuhë e huaj. Një me mësuesi dhe gjimnazë dhe klasë partimit që mësor, të kurimës për tarë dhe asaj në skjetë të gjuhon, do të kushtuaj të vëmëndja kurimës në skjetë të lirë dhe shërbimin komunitarë me qërti. Në të periud me mësuesi maturan, do të zërvën për qanë gjithimit konsultime dhe mësimimi karierës. Më pas fjalën e mori kryetari i bashkisë, i cili përshëndeti pranishmit duke i uruar arsimtarëve gëzuar festën e 7 marsit. Dashur mësues, të nderuar mësues, është vlerë dhe kënaqësi të veçantë të shëndetës pasdite ditës së shkollës në 7 mars. 7 mars të vitën e mësuesit. Pavarësisht nga mosha dhe profesionit, një duhet të kemë prejnderit mësuesve, krahë, rrugën e diturisë, ku në jetës. Komi që ka asë, që ta dhe të gjesë i zyrës arsimore, që dashëm të sakrifikoj shumë për alfabetin e vetë, në gjurë shqipë. Prandaj, e së të të masit, në nërinë të hapës të shqipëtore së parë shqipë. Është vit e veçantë, do në këtë vit e veçantë, si të kjenë ka në këtë e me përdojmë mësuesit, e të ruar me breza. Ata e që janë bashka e kërë e të ata e që nuk janë në një. Unë në e me duaj, në këtë vit e veçantë, do jetë uroja mësuesit janë, ashtë në frontin,
Maçare, un pas de mișcă de mes între ei. Cum pra de ieri, pe timp de vină ceamnă, cu roia, ghidă, zuesi, cu bine șande, de succese, cu șură, cu ce, de pe bine bine de zine. Zua ghidă. Përshëndeti gjithashtu dhe nën prefekti, zoti Ilir Hysi. Dhe roa pismarës, të dashë dhe uspese dhe mësuesi. Është një gënajësi që në në vitin e qanë të vitin të takojmë së bashkë. Jo të takojmë i pjeshtë, por të përunemi me respekt, për para jush, për para punës tuaj, për para kontributin që ju jepni, të kjo brezi i që rritet dhe vazhdon të rritet. Normalisht, nuk mund të vjen pa përmendur kontributin e atyre mësuesve dhe mësuesëve që kanë dhënë në vite për qytetin e Sarandës, që kanë bërë të mundur të rrisin breza dhe breza, nxënësisht dhe nxënëse që kanë bërë të qytet ta meritoj dhe të ndihet krenar. Unë do doja të falenderoja dhe përulesha me respekt për para të gjithë atyre mësuesëve dhe mësuesëve. Sepse misioni ju është një mision, jo vetëm i rëndësishëm, por është edhe i largëshëm. Se lavdia nuk është vetëm vetë të fjallë, po është dhe puna juaj. Dhe puna juaj që duhet të ndihet respekti, dhe respekti duhet të ndihet edhe në këtë sallë, dhe këta nxënës që nuk mund të arrin të kuptojnë, po kur nuk të vinë në moshën tonë, do të kuptojnë që mërmëritja tyre në këtë sallë, nuk mund të ndihet, duhet të jetë vetëm heshtje dhe lirëmbrojtje për ju. Do vini ta që ta kuptojnë. Unë ju uroj në këtë ditë të veçantë që është, jo sot, por ne fillojmë një sot festimin. Urimet më të përzënëta për të gjithë ju që keni dhënë kontributin nga më të vogël deri më të madh për sistemin arsimor të rrethit të Sarandës. Unë ju uroj urimin më të madh, më të gjerë, që normalisht emocioni nuk ta shpreh, por e kuptoni që është tej masave të urimit. Shëndet mbarësi për të gjithë mësuesit. Ju dua 7 marsi. Mbas përshëndetjes, zoti Lanaj përkujtoi në këtë ditë të feste kontributin e disa mësuesve të cilët janë ndarë kohët e fundit nga jeta. Ditën e mësuesit, çdo 7 mars, ju bëjmë homazh mësuesve të nderuar të rinj tonë, që nuk ndodhen më mes nesh, si Dame Xhama, Enzo Mehmeti, Xhela Preperi, Skënder Mullaj, Kemal Tahiri, Grim Kavo, Hajim Diamandi, Petrini Trizi, Arsen Bogli, Kurteza Leja, Shizir Hajno, Spiro Koza, Esan Mamaca, Vasil Bartali, Minela Gjoni, Sim Dusha. Dhe më pas, a i shpërndau certifikat mirënjohje për mësues të shkollave nëndjeqare të qytetit, shkollave të mesme, Hasan Tasini dhe profesionalis Antoni Athanas, si dhe për disa mësues të shkollës jo publike DEA dhe të disa mësues në shkollat e fshatrave Çuk, Metoq, Mursi, Livadhja, Borsh, Lukov, Shalës, Ksamil dhe në Konispol. Me motivacionin, duke luftuar vazhdimisht për aftësimin dhe rritjen e kapacitetit si mësues bashkohor. Certifikata mirënjohje u shpërndan edhe për disa drejtues të shkollave. Më pas aktiviteti vijoi me këngë korale, valle, pjesë teatrale, pjesë instrumentale dhe poezi. Go!
klas po shkruaj, jepin këta. Pse kujton ti se jam aq budala unë, sa mos e di di fjalë për borën. Dëbora bie në dimë. Kur bie dëbora është shtop, dhe kur është shtop bie dëbora. Ja, tani nuk bie dëbora, se ka dalë djelë. Pasur në zemës, a në shpresën në dritare dhe të gjithë. Rastin e 7 marsit, festës së mësuesit, në sallën e konferencave të Hotel Butrindit, shkolla jo publike DEA organizoi një aktivitet artistik ku merrin pjesë nxënës të kësaj shkolle, prindrit e tyre dhe stafi pedagogjik. Drejtori i shkollës zoti Luan Ahmeti përshëndeti duke i uruar festën të pranishërme. Përshëndetje. Faleminderit që jeni ardhur në këtë jam prindrit të kësaj aktivitete, i cili organizoi të ndërmë zonën e dalluar shkollës tonë për këtë festë. Ju uroj të gjithë të zëzuar festat e 7-8 marsit. Në këtë ditë të zëzuar, të të moja në ratësan zëzë dhe klasës së nënë, të vëndëtën atyre suksese në provive të lirimi, në rezultate sa më të mirë. Gjithashtu, të uroj të zëzë të matuar, matura të ditë e 15, edhe këtë ditë të këtë rezultate të lartë të provive të maturës. Në këtë ditë të zëzuar, të uroj në mësusë dhe dalëmur, të cilë të dalëmurat bjerën dhe që u realizuar nga zyra aksimore e Sarandës, të cilët janë Lejana Trauzhi, Manjula Luga, Dorinela Kanta, Anila Bao, edhe Florinda Leoni. Turinë e gëzuar të gjithë dhe të sotin e nëse të gjithë. Në aktivitet u vlerësuan me certifikat të gjithë ata nxënës që kanë arritur rezultate të larta në mësime. Aktiviteti ka vazhduar me fragmente poetike, pjesë instrumentale me violin dhe fragmente teatrore. Në këtë aktivitet mori pjesë dhe kryetari bashkisë zoti Çipa si dhe kryetari këshillit të bashkisë zoti Krenar Islamaj. Aktiviteti ndërtuar thjesht ku binde në sy sinqeriteti në interpretimin e nxënësve u mirëprit nga të pranishmit me duar trokitje. Në zemër më lyri të tyra e ti dhe së më i tje taso, i vogër vishate e pak dinja, jeta në duke i loje të frikon nga do që shkoja, ku do që tia, shia të tyra në mësue si ti. Tua i kanë qëndruar e janë duke përvëlluar, që tua pa të zritë natën të a bëjnë di, të tretën të bëllohen, të digjen të përvëllohen, që të ndrinë njëre të shini njëri tjetëri në zemini.
Po diu se mos u keni këngji ju, ma. O, zotima, po të vini e së shua, tati.
do vin compozitore, do vin ambasadore. Ia. Asta e cultural. Te, ne iei în gană. Popo, do vin ca societate, am gândit partid. Nu că e, do distrasi, mi du atât ce tot. A tine morti când tine morti. Po, mici nu te lisi do nia, to cum asumele de casa tu vândicmă. O escreta un, o escreta un ce măcar să nu da pisi me că eu n-am. Po mine, ce ai ce cu bici de rotaine. Nu se machina de pe centrou, cu dândiză, dar nu aia e cine? Ate, hai lo! Etvește, etvește puțin! Mă am luat de pe lecui comus, puștetimă până stran, schetuțke! O, spiti lichi, o, spiti lichi, po, pisa sa mea, pisa na aia, tot nu fie cine? Nu doi! Nu vreau să spun e cine? Ai e, mise, e la până dat, po! E din la tană, nu chem am vezi doua pășcută, Të nderuar teleshikues, ndoqët një përmbledhje të lajmeve kryesore të javës që shkoi. Duke ju uruar të gjitha nënave, gëzuar 8 marsin, bashkë miru takofshim në edicionin e radhës.